Nëna apo Kiara në vend të parë? Luizi i përgjigjet njëherë mirë ndjekësit dhe ia mbyllë gojen. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Edhe pse me pushime, Luizi dhe Kiara vazhdojnë të qëndrojnë pranë fansave të tyre, duke qenë aktiv në rrjetet sociale. Ditën e sotme, këngëtari ka dalë live në Instagram ku i është përgjigjur disa pyetjeve të ndjekësve. Një pyetje ka qenë nëse nëna apo nusja është e para. Luizi tha se është nëna për shkak të atyre që kanë kaluar bashkë, por edhe për Kiarën jep jetën. Pyetja duhet bërë kështu kur je keq thua o Kiara vdiqa, apo o nën vdiqa. Sigurisht është nëna. Tani unë nuk kam kaluar me Kiarën as gjëra, as sakrifica sa kam parë me nënën. Se cila ka vendin e vetë edhe Kiarën e dua, jap jetën për të. Tha Luizi.